Să ne pam din dar că The Telegraph, që kështë të nëzirë, apo, që do t'i bësh media së ndërkomtare? Kjo është zgjidhja. Dhe im sot nuk është bërë përgjegjës askush që nga hakerimi i parë e deri këtu. Për mos mbrojtjen e gjithë të sistemi, jo vetëm të Jetbenja, po të timsit, të gjithë shka e tjetër. Pra këtu ka dal gjithë shteti ka dal lakuriq. Është ekspozuar në mënyrë të trupshme, edhe që është një moment shumë i rëndë. Vetëm dorëheqja e Edi Ramos mund të rivendosi besimin e qytetarëve tek institucionet. Sepse ka qenë ai garanti i hakerimit të parë. E ka marrë ai përsipër para gjithë shqiptarëve që patronazhistët po bëjnë një punë shumë të mirë. Edhe që ata dinë çdo gjë se ç'mendon çdo njeri në Republikën e Shqipërisë, edhe do ta vazhdojnë këtë punë. Dhe kanë çdo të dhënë për çdo individ. Prandaj vetëm dorëheqja e tij mund të rivendosi besimin tek shteti, tek institucionet, edhe tek siguria kombëtare dhe siguria publike.